Dëshmitarët e thirrur nga ZPS-ja ishin të thirrur si dëshmitar të vërtetësisë, pra për provimin e vërtetësisë në mbështetje të qëndrimit të tyre. Por në të njëjtën kohë ne kemi parë që ZPS-ja ka sulmuar në të njëjtën kohë dëshmitar dhe ndërkohë kemi persona të vërtet nga të cilët ZPS-ja nuk ka marrë përgjigjet, ndërkohë që gënjeshtëreu ju ka dhënë mundësitë për të dhënë përgjigjet e tyre. Kështu që si është e mundur që gjykata të mbështetet në pjesë të caktuara të dëshmitarëve për të dhënë vendim fajësie përtej dyshimit arsyeshëm, ndërkohë që për të tjerë mund të thotë që nuk mund të besohen për asnjë aspekt. Ndërkohë që ka pasur persona që kanë gënjur nën betim, duke mos ju thënë të vërtetën dhe duke e fshehur krimet. Se kur nuk ka provat janë e vetmja rrugë që duhet që të ndjekin prokurorët. Nëse nuk ke prova, thjesht mos ngre akt akuz. Standardet nuk mund të zbriten, nuk mund të ulen për pretekstin e luftës për drejtësi ose për arsye të ndryshme që mund t'i përmend ZPS-ja. Nuk kemi asnjë provë të drejtë për drejtë, përveç se fjalë që kanë qarkulluar dhe përveç se dhënje dëshmish mbështetur në ato çfarë kanë dëgjuar persona që ka thirrur prokuroria. Së gjashti, ZPS-ja ka vendosur të mos të rast ato dëshmitar që ka përdorur për konfirmimin e akt akuzës. Dëshmitar kryesor tek të cilët janë mbështetur akuzat ndaj zotit Veseli, nuk kanë marrë asnjëherë pjesë në këtë sallë gjyqi. Besoj se ju kujtohet apo jo, të nderuar gjykatës, që kemi pritur që dëshmitari 47 të vinte dhe të jepte dëshmi. Edhe pse ky person kishte qenë shumë i shprehur në media, pra kishte folur gjatë gjërë në media lidhur me akuzat e tij, përsëri ZPS-ja vendos mos e thras atë. Por pavarësisht kësaj, ZPS-ja ende mbështetet tek ai, pa pasur një konfirmim aktual, sikur kjo të mos kishte pikë rëndësie fare. Çfarë mënyre e rehatshme për prokurorin për të bërë ndjekje penale? Qëndrimi i prokurorisë është që le të bëjmë gjërat me shkrim dhe të mos tregojmë asgjë, të mos t'ju japim mundësinë dëshmitarëve që të kundërpyeten për t'u ekspozuar një gënjeshtar, mundësinë që të vendosnin drejtësi, mundësi që e ka pasur të plot ZPS-ja me bashkëpunimin dhe mbështetjen e plotë të Kosovës. Dhe në vend që ta kishte bërë punën e vet në mënyrë të përkohur, ZPS-ja thjesht ngre një çështje vetëm për një anë të konfliktit dhe nuk e bën punën e vet siç duhet. Mendojmë të nderuar gjykatës që është e rëndësishme të theksojë që Kosova e ka nisur dhe e ka mbështetur këtë gjykatë ndërkombëtare. Kosova është një vend i vogël, ndërkohë që ngjarjet që mbulon kjo çështje gjyqësore kanë ndodhur 25 vite më përpara, ndërkohë që procesi gjyqësor nuk është se ndiqet shumë jashtë Kosovë. Megjithatë, në një peizazh ndërkombëtar, pra përfshin shtete të cilat atashohen me gjykatat ndërkombëtare dhe është e rëndësishme që të theksohet që Kosova ka dhënë mbështetjen e plot. Kështu që për këtë arsye, angazhimi i Kosovës ndaj drejtësisë duhet që të përgëzohet dhe duhet t'i jepet roli që meriton në shtete dhe në kombe të ndryshme në botë. Dhe duhet që t'i sigurohet respektimi i sundimit të ligjit. Nuk mund të injoroni atë çfarë ka bërë Serbia, sikurse Serbia të ishin thjesht dele që kalonin gjatë natës. Ky është rast klasik i dy standardeve të ndryshme të përdorura nga ZPS-ja. Ndërkohë, kjo situatë po shkonte në drejtim të kundër për shkallëzohej në Kosovë. Dhe ndërkohë që autorët e veprave kërkuan pajtim në Afrikën e Veriut dhe kërkuan ndjesë për atë çfarë kishin bërë, në Kosovë arkitektët serbë dhe ekzekutuesit bën të kundërtën. Ata akuzuan persona që kanë vuajtur në atë sistem dhe kërkuan që këta që kishin vuajtur të gjykoheshin. Dhe në fakt, ata jo vetëm kaq, por edhe dhanë provat që kjo të bëhej. Për t'i thënë ndërkombëtarëve që ju kemi thënë që këto TUSHK-s janë rrugaç, janë të pabindur. Ne kemi pasur të drejtë për ato çfarë kemi bërë në Kosovë.
dhe donim pra që ky sistem apartheidi të validohej, të vlerësohej. Dhe gjykata duhet që të shikojë me kujdes dëshmitë e dhëna nga shteti serb.